Dy muajt e fundit në urgjencën e pediatrisë në QSUT është rritur ndjeshëm numri i pacientëve të vegjël. Sipas shefit të këtij shërbimi, Numila Kuneshka, vetëm në fundjavë paraqiten rreth 600 fëmijë. Në urgjencën e pediatrisë shihet një fluks i shtuar, kryesisht këto 2-3 muajt e fundit dhe kryesisht në fundjavë ku numri shkon 260-280 paraqitje në 24 orë. Në këtë periudhë shikohet që ka një numër të shtuar të fëmijëve që paraqiten me gastroenterite, me bark, me dvjella, por gjithashtu dhe me bronkiolite ose infeksione të rrugëve respiratore. Mirkja shpjegon arsyen se numri i urgjencave është më i lartë gjatë fundjavës. Themi në fundjavë sepse gjatë javës funksionojnë mirë edhe poliklinikat e lagjeve të qytetit, ndërkohë që në fundjavë mesa duket tër fluksi përqendrohet në spitalin e pediatrisë. Megjithse janë të hapura qendrat, janë të hapura 3-4 qendra në qytetin e Tiranës, të cilat funksionojnë 24 orë, ku mund të janë pikare idrimi dhe fëmijët mund të marrin aty shërbimin e nevojshëm. Mjekët në QSUT u bëjnë apel prindërve që të mos i drejtohen me njëherë urgjencës pediatrike, për të shkojnë fillimisht tek mjeku i familjes, pasi shumë shqetësime mund të gjejnë zgjidhje prej tyre. Kjo do të eliminonte edhe fluksin që krijohet në fundjavë.